přistáváme, a se kontrol, kontrole, my na něco nukáme voj, my si tu mozka hlavně. Tajna. Artificiálně šum. Já jsem páče, definitivně. Se vet v turajti, až ta lovín. Dost a runa nišliu. Se. Přiškák, čeho šum profesionalista na, na muzik. Tash e lidh i lidh andy anët. Ka shumë vëllai, gjysa ma shumë. S'kemi kohë. S'kemi kohë. S'kam ndaj farë ideje. Në shtarina balaj. Prej plastikës edhe nuk ka nevojë se nuk janë shumë të tutshëm. Trumpi, Isa Mustafa. Ka plot politikanë që s'ka nevojë për maska, po. Ka dhe këngëtarë, se përshem donë fina me plot tjerë. S'ka nevojë a ishë për maska, jo. Hajde me Linda. Bura të moskë isha. Katri Veseli. E për ti? Allo njëri. Bezet Pazolli. E pi këngëtarëve në gështë? Pi këngëtarëve? Nuk e di. Blero? Linda Marina. Albin Korte. Ja, ja, me stanë kushta me emra. Sa pojnë.